Rejnis Fjara është një plazh me rër të zezë me famë botërore, e cila gjendet në bregun e jugut të Islandës. Me brigjit e saj të mëdha, zhurmën e valve të Atlantikut dhe panoramat mahnitse, Rejnis Fjara konsiderohet si një ndër plazhet më të veçanta në planet. Islanda është shtëpia rreth 130 vulkaneve, shumë prej të cilave janë akoma aktive edhe sot. Plazhet me rër të zezë ngrihen nga hiri vulkanik. Kur lava e shkrir hyn në ujë, ndodh një ndërveprim i dhunshëm midis lavës dhe ujit dhe kthejnë rërën në ngjyrë të zezë. Në vitin 1991, National Geographic e rënditi këtë plazh si një ndër 10 plazhet jo tropikale që ja vlen të vizitohet. Rejnis Fjara është 2 orë larg kryeqytetit islandez Reykjavik dhe vozitja deri atje është shumë e lehtë. Pas arritjes në plazh, vizitorët do të shohin disa shkëmbina afër bregut të njohur Rejnis Drangar. Dikur këta shkëmbin shërbenin për të tërhequr anije deri në breg. Vizitorët këshillohen të qëndrojnë 30 metra larg valve të oqeanit, pasi është i paparashikueshëm dhe mund të tërheqë njerëzit drejt ujit të ftohtë që ngrinë.